Qmimi energjisë elektrike nuk do të rritet për konsumatorot familjar dhe biznesin e vogël. Garancin e dha, Krye Ministri Edi Rama gjatë prezentimit të planit të qeveris për po menagjimin e kësaj krize e tëre, duke mos dhe në detaje se qfar do të ndodhë me kategorit e tjera. A i siguroj qytetarët se nuk do të ketë ndërprerje të funizimit me energji elektrike. Plani unikun e veprimit ndaj i krizës energjitike ka tre pika. E para, garantimin e furnizimit pandërprerë me energji elektrike për të gjithë. E dyta, mbrojtjen familje e familjeve dhe bizneseve vogël nga rritja e çmimeve të energjisë elektrike. E treta, garantimin e fondit nevojshëm likuid për ndërveprimin me tregun e energjisë elektrike, në vlerën 100 milionë euro për kompaninë e shpërndarjes energjisë elektrike në fund të këtij viti dhe 100 milionë euro të tjera në fillim të vitit tjetër për të siguruar pikën 1 dhe pikën 2. Krye Ministri ju përgjigja akuzave për rritin e qmimit e energjis, duke thënë se nuk ka pësuar ndryshim që prej viti 2015 dhe se qmimi që paguen sot konsumatorët është nën kosto në e prodhimit. Qmimi yn i energjis elektrike në faturën që na vjen, nuk është qmimi real i energjis që blejmë, por është një qmimi kontroluar nga shteti, për mbrojtën konsumatorit, dhe e dyta, Qeveria ka vendosur një imburojmë vete për shtresat më në nevoj dhe për pensionistët. Rama sëqeroj se Shqipëria nuk e prodhon gjithë energjin që i duhet. Dhe ne e shesim lirë, kur tërë rajon e rëdullnesh, nuk ka asë një nevoj alarmante për energji, që të mos e hedhim mujnë e i tërës në trajëve në lumë, apo më keshë akoma që të mos përmbysim fushat e mbjela duke e mbajtur kapicë, dërsa, nga në tjere blejmë shtrejnë, sepse dalim trek kur nevoja për energji bëjt alarmante, për shkak të qëtësirës. Kriu i qeveris pranoj se qmimi karburanteve është mëj larti në rajon, por dha këta argument. Sa herë duhet a përstrisim akoma që në qmimin e naftës ju blenit benzinat është brënda dhe taksa i qarkullimit të cilën në rajon e paguajnë veçmas, si që është brënda edhe një taks karboni. Kryeministri tha se ritje e shpejtë e pagave dhe pensioneve do ta zhytste vendin në krizë të thellë ekonomike, teksa arisollin në vëmendje situatën e vitit të mbrapsht 1997. Rrogat e qeveritarë